lutem. Ale vajza, s'ka gjë më të dëm soni mirë. Ja, ditë natë hënës, kur është natë hënës, s'ka problem. Jeni bërë si lamba. Ë? Lamba. Si lamba. Shiko, kam harruar ditën pa lexuar. Në fakt, nuk e se harova. Kur flas lamba më lamba këto lamba. E jo se e di bën namin, unë iki fare, ë? E lek të punë. Lek të mua bëj tash, jo, nuk po bëj shaj. Jo, nuk nuk po lek. Jo, jo, e le fare të muhabet, i pa klar se do të themi muhabet shumë bukur. Ja, du të rikë këtu për vete. Atere, më liruar, jo. Më fokuso pak e këputës i kam treja. Jo, një sekundë, një sekundë, një sekundë se po vendosë edhe unë ka rikën lartë. A, një vendosë edhe ti ka rikën. A më qi që hypë. Hype! Falinder, ja, ka që e mbarua. Njëse erdhë në studio, zotë Isajmir, letë filloj me njerë për programin e ditës. Atere, Genti... Kanë me rak vajza se mos bie. Faleminderit që më doni ka shumë. Spetë shkemi ko. Atyre, i dashur, më të më shpikohu që nga afët, për problemet dhe përgjësi të prostatës, doktor. Shë më rëtishme të dinjezit me prostatës e që ndonë me prostatën. Unë për momentin, prostatën se kam blerë akoma, kur ta blerë do të... Dita thotë, afera me Barnat, u shpenzua $1 milion për të blerë dhe rezultuan të skaduara. Të skaduara. O, sa i qeqë jam të ashtë. Se për qëke? Kam një plak aty ke palati im. Nuk po vdes. Jo. Dhe bëhaj të ashtë. Ashtë, e? Të skaduara. E? Të skaduara edhe të mykura, ma tjerë. E di kushta ka projekte ndërë? Ha? Si gjuhet ministri i shëndetësisë? Si e ka. E? Si e ka. Nuk e di ako? Jo. Ma mësa një hemër. E që ta një hemër, aman. Si e ka. Ok, për një... Ma thua i se të vdes? Beqa, e lirë beqa. Grazie, ministro. Ti saluto. Ti saluto. Atere, miniruar, po diskutohet bugjeti. Për një moment ka para më tepër këtë vit për shëndetësinë. Do kemi ilaçe jo të skaduara më, do kemi aparatura gjëra gjëra. Do kemi aeroplan bajce. Bravo. Po jo, problemi është këtu. A ka njerëz, a ka mjek ti vend në përdorim këto aparatura, këto ilaçe, këto shiringa ti shtypi dikush më? Ka njerëz apo jo? A ka një dorë mjeku që të ta nguli gjithë? Ja, bravo. Ne kemi bërë një vëzhgim interesant. In extremis, në Kukës dhe në Korçë. Oj, valla e Kukësit, kena vajtë në Kukës. Oj, valla e Korçës, kena shku në Korçë. Jo, jo, jo. E mo, valla e Korçës, kena vajtë në Korçë. Ndigjeni pak me vëmëndje, mungesën dhe gjendjen skandaloze të spitaleve. Ndigjeni. Ne kemi mungesë për një nefrolog. Ne kemi mungesë për specialitetet cilat janë pjese shërbimit pathologjisë, që duhet plotësohen në spitalin e Korçës. Kemi munges për mjek pediatër të specializuar, kardiopediatër apo neuropediatër. Në prefekturën e Korçës janë edhe 70 pacientë të cilët marin shërbimin e dializës, që shkojnë në Stru, shkojnë në Elbasan, disa prej tyre kanë shkuar edhe në Tiranë. Deri tani në situatën e institucionit, ne kemi pas problemin e skanerit. Këto të lajnë, kemi u të ngrotë, që bekësu, që kaj që zbanja, e prisu. Me thënë është të jashtë skandal, tëra gjerat atjeja. Vejnë lam pjatën aji që pjatë atje ku ndotin. Për ngruj, i api një qikë mdakë, e pasaj tërë ditën janë skandal. Kanë konstatuar disa probleme me rrjetin hidrosanitar, me probleme më tepër ana teknike. Problemi në spitalin e Baramsurit, me sa jemi informuar, është mungesa e burimeve, si më thon, burimeve njerëzore. Disa specialitete mungojnë, njerëzit janë detyruar të bëjnë vizitat në Kukës ose në Gjakov, një pjesë në Tiranë. Jo, më falë, shikohet, më falë. Dua të bëj një korrigjim që është shumë i rëndësishëm. Jo për ato çka pat. Excuse me, spitali ishi këto apo kampi për qëndrimi? A, ma le, dhe. Jo, për para kësaj, më falë, dua të bëj një serim të vogët se patë një ngatres. Ketjona nuk është nga Kuksi, ashtë nga Puka. Jo, këtë për informacion, se shumë rëndësi. Nuk me intereso fare spitali i Kuksit apo i Korçës. Më përfare. Se në hartën e Shqipërisë, Kuksi është këtu, kurse Puka është këtu. Janë, ja, kështu njitë më njitë, bukur. Pra, i dashur ka lemë, këto ishin spitalet. Ato njerëzit i qojnë për ti shëruar, apo për ti lënë aty që të vdesin, se ishin. Eva, Gjoti, unë di shumë i që nuk kam më fletë shtrimi, po ka numra këtu në para kra. Nëjqin sik të nëzekëthi. Falë, aji që ullet... Nëjqin fyrë zik të nëjnë traj. Excuse me, aji që ullet ajo vëcëja e fyrë. Po. Del me plagë, apo... Ajo... Vajza më duke kërru, themë rumat njëra nga ato për përkëthen. Thot 7556. Ja, kjo është,
Unë nuk të ndisha më Sajmir Kodra në spitalin e Korçës, po do t'isha 679 fraksion 3-shi. Edhe vjena në mjes. Nej, ka prej damarë, të dikush e i kua e ikur për... Në mes të emisionit, Kiara të bën një pyetje. Është djegur me hekur robash të kësa hekur oste, apo është vrarë? Kjo pjesa këtu, kjo pjesa këtu, kjo këtu, nuk të regohet. Ate, to ishin spitalet, kiri gjithka për sonde. Ju falendere për vëmëndin tuaj, miru pafshin për sëri, nëse mërëma mileruar. Miru takovshin për sëri. Vajza, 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 vajza. Shpejt në kryet e të tyrës. Në minon bo në i punë, më se për një ditë shtri, triti, triti njërë. Flonca, të mi qepe një asaj skenës aty. Triti njërë, ty triti. Flonzat.